Mi se bashku sërish dhe do të flasim për këtë tem të cilën e paralajmëruam edhe që parë për dhunën në familje, por që do të lëm terminologjin juridike, do të lëm ligjet dhe do të lëm gjithë ato gjërat të cilat shpesh herë për ata të cilët nuk janë të sferës juridikut janë të largëta. Prandaj, kemi vendosur që sot të flasim me një psikologe e cila në mendimin tim është prej atyre që nëse jenë vrull edhe në stres, din mënyrën perfekte për të qetësu së paku te unë ka atë efekt, por që edhe mire tashmë edhe me viktimat e dhunës familje dhe me dhunën në familje, me së bashku me ne është Sumeja Ramadani. Përshëndetje, Sumeja. Përshëndetje, mirë mëngjes, Ira. Mëngjes edhe për ty. Te unë e ke efektin qetësues, edhe Sarës i thoja që unë për shkak se kam energji, jam shumë energjike, ti je më e qetë, kështu më stabilizon pak, por që do të flasim për një temë mjaft rëndë edhe delikate. Tregon pak si është për ty raporti edhe puna me viktimat e dhunës në familje, por edhe jo vetëm. Të njëjtën isha duke e mendu rrugës duke u ardhë, isha me në bicikletë e thash sa ditë e bukur për me folë për dhunën. Mirë po pastaj e mendoa, thash nuk ka temë më të bukur se sa jo teme cila neve na ofran informacion edhe na vit dison për një situatë të rëndë. E ku ka situatë më të rëndë se sa dhuna, qofta e fizike, psikologjike ose ekonomike. Është me rëndësi jetësore që ne vetë jetësohemi, të kemi informata edhe të shpëtojmë veten nga këtë situata nëse jemi viktim pre dhunave të ndryshme. Para se të fillojmë edhe të zhvillojmë bisedën edhe të flasim pak më tepër edhe për raste konkrete dhe për situata konkrete në cila gjenden edhe viktimat, të flasim për ato se në çfarë forma viktimat mund të përballen me dhunën, ndoshta edhe pak më tepër nga eksperjenca jote si psikologe, ndoshta do të na japësh atë pak më të afërt, sepse ne kur i themi me juristët duket sikur shumë e largët këto forma të dhunës në familje. Si që të ka dhe më parë, llojet e dhunës janë mbërthejnë në tre umbrella, jo është dhuna fizike, pra dhuna ku abuzuese ushtron dhunë fizike, me prekje, me shtypje, me lëndim fizik, me plagë në trupin e viktimës. Kjo është shumë e lehtë për ta detektuar dhe për ta denoncuar. Pasi që ka një hartë në trupin e viktimës, ka një dokument. Mirë po më e rënda për ta diagnostifikuar dhe për ta denoncuar është dhuna psikologjike dhe ekonomike. Si pas një ulumtimi të bërë në Ballkanin Perëndimor, gratë të cilët e rrisin nivelin e intelektualitetit të më thojza ose rritet paga e tyre, rritet mundësia që t'jenë prej e dhunës ekonomike nga nga partnerët e tyre romantik. Kjo në dëgjim të partë vjen shumë absurde, mirë po kur ta mendosh sistemin patriarkal edhe atë që deri një të ardhme një të shkuar shumë të afert, femrat nuk kanë punuar në shoqërinë tonë, tash një fuqi më e madhe e femrës e se e mashkullit ekonomike, nëzit edhe dhunë ekonomike nga nga e meshkujve të këfemrat. Pasta e dhuna psikologjike, si pas me është dhuna më të mërshme dhe më e rëndë për ta diagnostifiku, është dhuna psikologjike, e cila si të manifestohet me manipulim, me abuzim verbal, me ofendim, me nënvlerësim të abuzuesit drejt viktimës apo të abuzuarës. Zakonisht, në çfarë raste ndodhë kjo? Në raste kur partneri zakonisht është narcist ose ka problemet të shëndetit mendor. Pasi që e dim lidhjet, familjet fillohen me dashuri, familjet janë aty ku njëri është i supurzuar që të gjenë prehje dhe të rritet vetë besimi dhe të ndjen vetin të vlefshëm. Mi për në këtë vend ku i cili është i supurzuar të gjindë në gjithë këto gjonat bukra, kur gjindët një gjoj keqa, atër është shumë rëndë që viktima spari t'ja pranon vetës që është prej e një dhunës. Zakonisht, unë, kur isha në supervizim si studenta, kisha pacientë narcist, dhe profesoresha para gjithë dhe tha, tjeki pacientin më të rëndë. Ta është kur ta mendosh si pacient, nëse një narcist të shumë i rëndë, para mendoni si partner, sa është e vështirë të jetohet me një partner narcist, i cili vazhdimisht do të mundohet të manipulon, të bën gaslighting, të bën të ndihë shumë pak e vlefshme, fillojnë ashtu konflikte në shtëpi, pa e ditur arsyen se pse, vazhdimisht të viktime e fajson vetën se a unë bërë ati qka që tash pëndodhe gjithë këj konflikt, mirë po të gjitha këto nevojitet informate për këtë qka kumple dhe mësot edhe këtu në mëngjes të diskutojmë këtë, që t'ja përqojmë mesajnë gjitha tyve viktimave që po, ka një problemi, po problemi nuk është e te, problemi është
Në palën tjetër, nëse ti vetëdijsohesh, ndoshta mund edhe ta rregullosh situatën nga më e mira. Sumeja, ti tregove disa lloje të detektimit të dhunës. Mirpo, cila është arsyeja më e shpesh që shfaqet dhuna në familje? Arsyet mund të jenë psikologjike, mund të jenë biologjike dhe mund të jenë socioekonomike. Biologjike kur ka çrregullim të barraspeshjes o hormonave, zakonisht tek abuzuesi, ka hulumtimet e cilet kanë dëshmuar që nëse tek meshkuj nivelli i testosteronit rritet, potenciali për dhunë është më i madh. Mirë po të gjitha këto mendoj që jesin në rend sekundar ose terciar, pasi që njeriu është një krijesë me ment, një krijesë me arsye, edhe mund të kontrollon barraspeshjen e vetë hormonale në këto raste. E dyta është psikologjike, kur abuzuesi posedon do një çrregullim psikologjik, qoftë bipolar, qoftë skizofreni, qoftë narcizëm, të cilin e elaborum pak më gjerë, edhe ato socioekonomike janë zakonisht tek familjet me gjendje më të ullët ekonomike ose sociale, niveli për dhunë rritet më shumë. Zakonisht tek prindër të cilët nuk mundan që t'ju afordojnë fëmijeve të gjitha nevojat elementare ose më tutje për jetë, niveli i dhunës shtohet fatkeqësisht. Dhe duke u ndal pak më tepër tashmë edhe te format në të cilat paraqitet, por le ti bëjmë më njerëzore, më saktësisht më të prekshme për gjithë ata që po na shohin, duke punuar edhe me vetë raste të dhunës familje. Çka është ajo që më shpesh ti ndeshim, sepse problemi më i madh në një dhunën është që ne nuk e ndjejmë veten sikur viktimë apo nuk mendojmë që jemi fiks viktimë dhunës familje ose nuk ndjehemi kompetent për të ngritë zërin edhe për të thënë që jo, nuk dua të jem në këtë lloj marrëdhënie. Qoftë ti jetë romantike, por qoftë edhe ti jetë midis familjarëve të tjerë. Si kur vijnë viktimat, me çfarë raste, në çfarë forma më shumë ti ne përballemi? Kështu në SOS linjen për dhunë në familje, në anën tjetër të telefonatës, unë vazhdimisht balafaqohem me fajt të madh. Viktimat, kur për herë të parë telefonohen, nuk mund të përshkruaj atë zarin vetë fajsus edhe të humbur, kështu me shumë frik e cili më vjen mu. A është ky vendi i dur, është pyetja e parë. A kam të drejtën ta denoncoj? Kjo është rasti me cilin unë po përballen. A jam unë viktimë? A kam drejtën ta denoncoj? Po, çfarë përgjigje është po. Çdo situatë e cila neve njerëzve na ngjall pyetjen brenda vetes tonë, na ndjen të madhe të shqetësimit, atë potenciali se aty bëhet fjalë për dhunë është shumë e madhe. Në familje disfunksionale, potenciali për të ndodhë dhunë është shumë më madhe. Për këtë shka familja është intimitet, familja është diçka shumë e bukur, familja është diçka për të cilën të gjithë ne duhet të diskutojmë, duhet të folim për shejtrinë, do shtë ata saj, siç njihet në popull. Mirë po, denoncimi i dhunës, diagnostifikimi i dhunës, paraqitja e dhunës nuk është humbje intimitetit në shtëpi. Përkundrazi, është një hap për të shëruar situatën edhe për të thyë zinxhirin e dhunës. Për këtë shkak, unë vazhdimisht ju bëj apel të gjitha qoftë kolegeve në punë, qoftë familjarëve, qoftë tash ishin pjesë një dokumentari që ideja ishte shumë e bukur, tha, edhe duke pi kafe mund të diskutohet dhuna, edhe në park mund të diskutohet dhuna, pasi që është një tabu temë, edhe ne duke dhënë informata mundojmë që ta thejmë tabut, që viktimave edhe njerëzve në përgjithësi tua shëndrojmë familjen, shoqërinë, një vend më të sigurt për të jetu. Përmende pak atë zinxhirin, për të thyë zinxhirin, dhe shpesha nuk diskutohet ai rreth i vicioz në cilin gjenden viktimat. Ta diskutojmë pak se çka paraqet kjo, për gjithë ata që nuk e njohin edhe ndoshta si terminologji dhe pse është aq e rëndë të dilet nga ky rreth. Është shumë e rëndë të dilet nga ky rreth, pasi që doza e manipulimit është shumë e madhe. Edhe viktima vazhdimisht bie viktimë në kurthin e atij manipulimit. Si është ky rrethi? Është një hap mos pranim. Pastaj dhimbje shumë e madhe, pastaj ballafaqim, pastaj mohim, pastaj pra ballafaqim, derisa ndonjëherë zgjidhet dhuna, ndonjëherë nuk zgjidhet dhe kjo fillon prap prej fillimi dhe prej fillimi. Dhuna vazhdimisht shtohet, pasi që era pa marrë parasysh ose për dhunën, ose për diçka tjetër, edhe për mobingun në punë. Nëse ti para
shefit në punë ose para ndonjë bashkëpunëtori vazhdimisht hesht, derisa ato të dirigjojnë, të japin urdhra, të japin detyra të cilat nuk janë pjesë e punës tënde sipas kontratës, ti hesht, ato vazhdimisht do të fillojnë të japin edhe punë tjera, edhe punë tjera, edhe punë tjera, nuk do të stopojnë. E njëjta është edhe me dhunën në familje. Nëse ne nuk e thojmë një stop, nëse ne nuk japim flamujt të parandalimit, vazhdimisht ajo do të shfaqet në forma tjera, në forma tjera, në forma tjera, prej asaj verbales, në atë ekonomike, në atë fizike, dhe sa viktima më nuk do të njeh vetën e vetë. Ajo është ndoshta edhe qëllimi kryesor i abuzuesit, ta bën viktimën që të ndjehet sa më shumë vetë, pasaj të manipulon më ato, ta bën të ndjejnë dosë të madhe të faqe, diçka me mua nuk është në rregull, unë kam diçka problem, pasaj viktima edhe të përfundon me sëmundje të shpeshta somatike, për këtë shkak edhe shërbimet kujdestare ndoshta tek ne janë shumë të frekventuara. Unë në mendoj, e fuqishme argumentoj atë që pas çdo sëmundje somatike, pra fizike, qëndron një bazë psikologjike, sidomos për kancerin. Tash jemi edhe në muajin e vendesimit për kancerin e gjirit. Unë shumë e krijoj hipotezën edhe mbroj ato që kanceri i gjirit, sidomos edhe kanceri i mitrës, qafës së mitrës, janë edhe një apel si thyerje, si femrë më ka duru atë shumë, sa që ka eksploduar ajo si një monster, si një sëmundje në trupin e vetë, edhe organet e saj femërore po, nga thyerja po thonë ikë ma, unë po dërzona së funksionuar, unë nuk po du ma me funksionu. Edhe gjithë kjo unë mendoj që gjitha femra duhet të shikojnë trupin e vetë, të marrin sinjale nga trupi i vetë. Pas çdo sëmundje, pas çdo shqetësimi të luksit, ta pyesim në vetën çka po ndodh, pse u bë trigger, pse u nxit kjo tek unë. Ndoshta janë pyetje shumë të rënda për të ballafaqu, ndoshta neve do të na mbartin shqetësime shumë të mëdha, mirë po çdo çlirim, çdo pavarësi fitohet vetëm me dhimbje, pasi që këto dhimbje, këto shqetësime të cilat ekzistenciale, të cilat ne i përjetojmë për ta zgjidhur problemin, për ta zgjidhur dhunën, neve do të na ofrojë një forcë, një guxim, një vetbesim shumë afatgjatë. Mirë po, Smeja, si duhet trajtuar këta persona të cilat kanë qenë të abuzuar apo kanë përjetuar dhunë? Së pari, duhet që t'ja japin mesazhin edhe informacionin që ato nuk janë vetë. Pasi që gjithë ajo mendimi edhe frika që unë jam vetë, edhe unë jam e vetmome edhe për gjithë njerëzve në botë, vetëm mu po ndodhë, njerëzit izolohen edhe ndjehen në vetmi. Izolimi, ajo vetmia, bëhet shkak për depresionin, për angthin, për humbje të vetbesimit, për zhdukje nga shoqëria. Për këtë shkak, mesazhi i parë i cili duhet të jepet çdo viktime e cila denoncon dhunën është ti nuk je vetë, ka edhe shumë njerëz të tjerë jashtë të cilët po e përjetojnë të njëjtën. Pas asaj të fillohet që të diskutohet dhuna, të ballafaqohet me dhunën, edhe pastaj të tejkalohet ajo, si tejkalohet me përvoja të reja të viktimës, përvoja në vendin e punës, përvoja në sektorin privat, jo shoqëror, participimi në organizime të ndryshme, bërja shoqërive të ndryshme, krijimi vetbesimi, pasi që vetbesimi edhe vjen me përvoja të ndryshme. Asnjë person, asnjë njeri, sidomos asnjë femër, nuk lind me vetbesim ashtu, si të tham, të lindur, biologik. Vetbesimi është diçka e cili krijohet, ndërtohet. Për këtë shkak, çdo viktimë ka vetbesimin e ulët të shkatruar. Vetbesimi neve në mba në kame, neve në epe energji dhe në mundëson që ne të levizim dhe të vazhdojmë jetën. Për këtë shkak, me viktimë, si e thasë e para, është informata, vetdijesimi, pastaj krijimi vetbesimit edhe lidhje të reja. Pra ato paternat, ato shemat të cilat janë ndërtu tek viktima të thehen, ti harrojmë gjërat të cilat i kemi mësu, i kemi dit, edhe të mësojmë gjana të reja. Pasi që njëri është i priru që të mëson, nga fëmiria, foshniria, në vazhdimisht mësojmë si të flasim, mësojmë si të ecim, mësojmë si të shkruar, mirë po është shumë e rënd të harrojmë diçka. Duhet të harrojmë se si është jemi të viktimizum, duhet të harrojmë se si është të ulim, të përkulemi para abuzimit, duhet të harrojmë të gjitha këto që të mësojmë vetimet shëndechme.
Por në rastet kur personat apo të abuzuari që nuk trajtohen, çfarë pasoja lën në rastet që ato nuk trajtohen? Pasoja shumë të mëdha, nga ajo që njëherë shkatrojë të gjithë shëndetin mendor. Ajo viktimë bëhet të padukshme, ajo viktimë fillon që ndoshta të shfaqë shenjat të depresionit major, shumë të madh, ndoshta edhe histeri të shumta, ndoshta pastaj edhe shkon deri në çrregullime shumë serioze psikiatrike. Mirë po, kjo rezulton një të nkohë dhe me sëmundje fizike, kur vazhdimisht ka probleme me shtypjen, me diabetin, me sëmundjet ndryshme, të cilet edhe pse trajtohen me medikamente nuk shtuken, pra baza gjitha sëmundjeve është edhe ajo shtypje emocioneve mbrenda vetit edhe padukshmëria jonë. Pasi që vazhdimisht unë edhe atë diskutojët në kur jemi edhe të drejtat e grave, specifikisht pasi që fatkeqësisht viktime dhunës në familje, zakonisht si pas statistikave në të gjithë bote, janë femrat. Ndoshta nga sistemi patriarkal i cili u ka kriju, ndoshta nga dobësia fizike e femrës, ndoshta nga mëshira të cilën ajo posedon, pasi që mëshira e femrës, e cila vjen ka të dëshmëria e saj, din shumë herë të manipulohet e të keq kuptohet, të keq trajtohet nga ana e meshkujve apo partnerve romantik, ndoshta të gjitha këto janë arsye të cilat ndikojnë që viktima të ndjehet viktime e ta parandalon denoncimin e dhunës. Mirë po, unë dëshiroj që dhe fuqishëm të jap apel tek familjet e viktimave. Kur shihet një viktime cila nuk e ka gjendjen shpirtërore mirë, fytyra nuk i buzëqesh, nuk mund që ta krijon një paqe me vetin e vet, vazhdimisht është e sëmur, vazhdimisht ka një shqetësim, të cilin nguron ta shpreh, familja t'i del në ndihmë edhe t'i del në krah viktimës, pasi që vetëm me përkrahje mundet që ta merr atë vizlimën, atë cizëllonjen brenda vetës e ta vazhdon rrugtimin e saj jetësor. Ne cekëm gjatë bisedës SOS linjën edhe do të kësha lutë që të shfaqet edhe në ekran numri telefonit i cili është falas për gjithë ata cilë do të kontaktojnë edhe pa tjetër që paracitja qoftë edhe nëse nuk e ndjejnë ato si kur janë në dhumi, po dyshojnë, është mirë t'ju paraqiten edhe t'ju drejtohen. Por që të ndalim edhe të një gjithë që shpesh ndonë shëqërin tonë, ku gratë nuk thonë, jam në këtë lidhje, do të qëndrej për shkak të fëmijëve. Me asa është e dëmshme kjo për gruan, për fëmijët, por edhe për gjithë ata që do t'i rrethojnë. Mendoj që fillimisht kjo tek SOS linja 14700 mund të telefonon edhe ato të cilët vetëm thjesht kanë nevojë për informacion. Se çka është dhuna, për situata specifike është kjo dhunë, ose si të menaxhoj unë nuk dua ta denoncoj dhunën, nuk ka diçka shumë shqetësuese, mirë po ka diçka e cila mua më pengon, mendoj që është dhunë, a mund të më këshilluani se si mund ta zgjedhë këtë. Thjesht edhe vetëm për këtë mund të telefonohen. Rjeti është pa pagesë 24/7, mund të telefonone në gjuhën Maqedone dhe në gjuhën Shqipe, prej muajit mars për herë të parë në Maqedoniesht edhe në gjuhën Shqipe. Kur jemi te kjo pjesa e dytë, ishte për fëmijët. Mendoj që për gratë edhe e diskutuam shumë se si grua ja të menaxhon me gjithë këto situata shumë të mërshme fatkeqësisht, mirë po tek fëmijët. Zakonisht fëmijët janë arsye shumë e fortë për të parandalu divorci, edhe pse divorci pa dyshim që është një gjë shumë e pa dëshiruar, shkak që është e dhimshme, shkak të nëzimbje, ti ke memorje shumë të mira me një person, është person me cilin ti me dashurit madhe e martu, mirë po deri me një pikur humbet, spehet dashuria dhe më fillojnë vetëm keq trajtime edhe plagosje e njëri partner nga tjetëri partner ose plagosje e dy anshme. E në këto raste kur ka dhe fëmijë në martesë, si të ndikon? Kjo është mendimi im personal, ka shumë hulumtime të cilët janë bënë në këtë sferë, ka edhe psikolog ndoshta të cilët pretendojnë se të tentohet të zgjidhet problemi, edhe ikin përgjigjes, po padyshim që tentimi i zgjidhjes së problemit është mënyra më e shëndetshme dhe më e durë. Mirë po në rastet kur po nuk ka mbetur as pak konsiderat prej anës së një partneri ndaj partnerit tjetër ose konsiderate dyanshme, atëherë edhe divorci është zgjidhje. Pasi që unë mendoj nëse fëmijët vazhdimisht janë të ekspozuar ndaj dhunës, qoftë verbale, psikologjike ose fizike të partnerëve, ato do ta mësojnë dhunën, ato do të mësojnë shumë, do të përvetësojnë shumë ndjenja negative, do të lindin shumë çrregullime të mëdha atyre, qoftë ajo
narcisizmi, qofta jo bipolar, pra bipolar është një ndërshqetësimet më të mëdha psikologjike, edhe ajo lind nga mos kujdesja e nënës ndaj fëmijës, sidomos në periudhën para lindjes. Tash një nënë e cila është viktimë e dhunës, sa ka energji që të përkushtohet në mënyrë të shëndetshme fëmijës edhe t'i jep. Ose ai fëmijë i cili vazhdimisht shikon dhunë nga ana e prindërve, sa mundet që ai të jetë një person i shëndetshëm ose një qytetar i shëndetshëm. Pra vazhdimisht do të krijohet një nyje e madhe, një zinxhir i madh i dhunës, e cili pastaj do të jetë shumë rënd që ta them. Pasi që nëse unë nuk kam shabllona, shema të dhunës, unë do e kem shumë më lehtë ta di edhe ta denoncoj, ta njoh dhunën në jetën time, në rrethin tim. Me po një person i cili është rritur me dhunë, pra dhuna është normalja. Edhe nuk do të mund që ta denoncojnë dhunën. Edhe pare me ndoni sa e trisht bëhet i gjithë ky proces, prej dhunës në dhunë, prej dhunës në dhunë. Edhe ne pastaj shkatrojmë shumë jeta, e që ta parandalojmë shkatrimin e një jetës të pafajshme në të ardhmen, atër ta zgjedhim problemin në shtëpinë tonë, që të mos lejojmë fëmijët e tonë të shëndrohen fatkeqësisht në mos rruma dhunues për njerëz të tjerë. Më falenderoj shumë për gjithë këtë bisedë që shpeshherë duket sikur ndonjë konsultim psikologjik, por që na duhet gjithëve të dëgjojmë edhe ta paraqesim dhunën për gjithë ju në numrin 141 700. Linja është pa pagesë, siç tham. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.